Shikues të nderuar, mirëmbrëma në argumentin e parë për këtë vit këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov dhe zyrtarisht ja dorëzoi mandatin për krimin e qeverisë së re liderit të VMRO-DPMNE-s Nikola Gruevski. Ky i fundit në afat prej 20 ditësh do të duhet të zhvilloj negociata për krimin e shumicës parlamentare dhe prezantimin e programit dhe kabinetit të ri qeveritar. Por këto negociata aspak nuk janë në favor të VMRO-DPMNE-s, e cila në zgjedhjet e 11 dhjetorit fitoi 51 mandate në parlamentin e ri, kur dihet fakti se tre partitë politike shqiptare, BDI, Besa dhe Alianca për Shqiptar, të cilët po ashtu kanë siguruar mandate në parlamentin e ardhshëm, kanë arritur një marrëveshje kornizë 7 pikshe, e cila është bazë kusht për cilën do të shoh parti politike shqiptare, e cila do të participojë në qeverinë e ardhshme të Maqedonisë. Si do të formohet qeveria e re, kush do të jetë pjesë e saj, cili është roli i partive politike shqiptare në krijimin e qeverisë së re, a do të filloj të zgjidhet kriza politike në Maqedoni, apo e njëta do të thellohet edhe më tej. Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj në vazhdim në minutat e arshëm në panelin e argument me tëftuarit e mi. Profesorin e të drejtës kushtetuese dhe administrative pran Universitetit të Teftovës, docent dr. Jusuf Zeneli, analistin politik Selim Ibrahimi, analistin politik Albert Hani dhe analistin politik Azam Dauti. Musafir të nderuar, mirë se erdhat në argument. Ashtu si thash edhe në fillim të emisionit, presidenti i Maqedonisë dhe zyrtarisht ja dorëzoi mandatin liderit të VMRO-DPMNE-s Nikola Gruevski për formimin e qeverisë së re. Cili është mendimi juaj, vlerësimi juaj se a do të mund të t'ia dalë në krye Gruevski që në afat prej 20 ditësh të dalë para parlamentit me program dhe kabinet të ri qeveritar? Së pari dëshiroj të theksoj fakti se me përfundimin e zgjedhjeve parakohshme parlamentare në Republikën e Maqedonisë, të organizuara në 19 dhjetor të vitit 2016, me përfundimin e tyre dhe me shpalljen e rezultateve përfundimtare nga anë e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, sigurisht që filluan të rjedhin edhe afatet kushtetuese për konstituimin e institucioneve apo institucioneve kushtetuese në kuadër të sistemit juridik të Republikës së Maqedonisë. Me këtë rast tani më në afatin e rregullt kushtetues është konstituar Kuvendi Republikan dhe në vazhdimsi rjedhin afatet edhe për zgjedhjen apo për formimin e qeverisë. Sigurisht që konstituimi i parlamentit mendoj që kaloi në një atmosferë të më të qetë, ish kryetari kuvendit thiri seancën parlamentare, morën pjesë deputetët, është konstituar kuvendi, kurse tani zgjedhja e qeverisë natyrisht që përcillet me një debat shumë më të gjerë dhe shumë e natyrshme, për arsye se në shpeshherë mbështesim faktin se në sistemet parlamentare bashkohore qeveria apo pushteti ekzekutiv është një nga subjektet kyçe themelore të sistemit parlamentar, të jetës parlamentare të një shteti, në këtë rast të Republikës së Maqedonisë, e sidomos duke patur parasysh edhe gërshetimin e rrethanave në cilat duhet zgjedhet qeveria e Republikës së Maqedonisë. Dhe natyrisht që me në harmoni me këto mandate, mendoj me rrjedhin afateve kushtetuese, erdhë momenti që të caktohet edhe mandatari. Mirë po, Kushtetuta e Republikës së Maqedonisë përcakton në mënyrë taksative faktin që mandatar, pra presidenti apo kryetari i shtetit për mandatar, përcakton liderin apo kryetarin e partisë politike që ka shumicën parlamentare në zgjedhjet e fundit të organizuara në vend. Dhe me këtë rast duhet theksuar faktin që asnjëra nga partitë politike parlamentare aktuale në harmoni me rezultatet e zgjedhjeve të fundit të 19 dhjetorit 2016 nuk ka shumicën parlamentare. Por natyrisht që kemi parti politike që ka më shumë deputet nga tjerat, ashtu më tepër mandate, por në fakt nuk ka shumicë parlamentare, se themi nuk i ka 61-shin numrin e mandateve për të zgjedhur qeverinë në mënyrë më komode, edhe pse Maqedonia është shtet multietnik dhe kuptohet që qeveria nuk mund zgjedhet edhe pa debatuar edhe pa pjesëmarrjen e shqiptarëve, por në fakt këtu janë disa situata, po ashtu edhe kriza politike të cilat e rëndojnë këtë proces dhe mendoj se çështja e zgjedhjes së qeverisë apo formimit të saj nuk është një proces i lehtë dhe se a do të arrijë mandatari tani më i caktuar nga ana e presidentit të shtetit për formimin e qeverisë së re brenda afatit 20 ditësh apo afatit kushtetues që
Bentoj të siguron, të garanton shumicën e nevojshme parlamentare, a do të arrinë që siguron koalicione me ndonjërën nga subjektet politike, atë do të shojmë në vazhdimësi, por kjo do të mvaret edhe nga shumë situata, për arsye se edhe subjektet politike shqiptare tani më është e njohur deklarata që është... Por një do t'i kthehemi edhe më konkretisht... Ashtu, edhe sidomisht, mos pikat e saj ka një rol... Ti Selimi, me ndoni se kjo afatkor është i mjaftueshëm për mandatarin, duke cekur këtu edhe profesori cekur se kjo është edhe një koincidencë e presidentit Ivanov që pa u krijuar shumica parlamentare ja dorëzoi liderit të VMRO dhe PMNE-s mandatin për formimin e qeverisë së re? Mirë, kuptohet këtu që për shkak që presidenti Ivanov dhe vetë kryeministri rrjedhin nga një provincë e njëjtë politike dhe kjo sigurisht që duke parë situatën e brendshme e politikën në Maqedoni, dihet që presidenti Ivanov do të dorëzonte mandatin pra të mirëtërorin e mandatarit të kryeministrit, ish kryeministrit Gruevski. Mirë po mendoj që të dërpash e si dhe pozicionohen Partijë Politike Shqiptare dhe deklaratët që doli nga takimet e fundit dhe si ajo deklaratët të inkorporohet në bisedimet që do të zhvillohen tani këtë javë me mandatarin Gruevski. Pra, se ajo do të ketë qeveria, po jo do të mbaret se si treshja shqiptare do të pozicionohet në bisedime dhe si partijet politike maqedonase do të reflektojnë ndaj këtyre kërkesave, qoftë LSD-MAJ-a ose VMRO dhe PMNE-a. Zotri Albert, për herë të parë në Maqedoni po ndodh që pa krijimin e shumicës parlamentare, mandatari ka obligim faktikisht në mënyrë paralele të zhvillojë negociata edhe për krijimin e shumicës parlamentare, edhe për programin, edhe për formimin e kabinetit të ri. Është ky afat i mjaftueshëm? Besoj se është një situatë shumë komplekse. Si të tillë, nuk mund të ende ta vlerësoj a është një farë lloj precedenti apo një preceden gjatë zbatimit të kushtetutës. Mirë po, atë të drejtë normalisht e ka vetë parlamenti, po edhe ekspertët të cilët kohën e fundit do dalin, ekspertët të cilët të drejtë dalin juridik dhe japin kuptimin e tyre, këndvështimet e tyre lidhur me këtë, me nenin që ka të bëjë me mandatarin. Mirë po nga ana ime personale, mendoj se nuk duhet ne të fokusohemi në çështjen a është apo nuk është presedan, dhe po ashtu nuk duhet edhe të fokusohemi shumë në afatin ose kohën e duhur për të formuar qeveri, meqense ka shumë problematika tjera me cilët duhet të miremi. Këto çështje do zgjidhen më vonë. Kryesoria është të dihet se votuesit me të drejtë kërkuan kërkuan nga vetë politikanët që të kenë më tepër inteligjencë dhe të përfillin më mirë nevojat e tyre, me që ata i treguan mesazhet e tyre gjatë votimit. Kjo nënkupton se politikanët tani duhet të ballafaqohen me situata komplekse siç është kjo dhe kjo sfidë e madhe që u paraqit që në fillim të procesit me marrjen e mandatit është vetëm një signal se do të ketë edhe shumë sfida edhe ende më të mëdha me të cilët politikanët tonë do të duhet të ballafaqohen. Është situatë shumë komplekse në rrethana gjeopolitike komplekse dhe shumë të ndjeshme dhe për të cilët ne si qytetar edhe si analist po edhe politikanët tash më tepër duhet marrin më tepër përgjegjësi për çdo akt që do të sjellin në sipërfaqe politike. Dua të theksoj këtu elementet të cilët nuk duhet që nga ignoranca jon ose nga padituria e sistemeve politike të lejojmë që ta kërcënojmë sigurinë dhe paqen e këtij shteti. Dhe së fundin, lidhur me këtë pyetje, thjesht dua të potencoj se i mbetet politikanëve ta përdorin inteligjencën e tyre dhe të ballafaqohen me situata komplekse si kjo dhe situata të cilët do të cilin më tepër kompleksitet politik. Zotria Zam, çka pritni nga këto negociatat fillestare të mandatarit të ri, do të zhvillohen ato me një komoditet të them me partnerët e anshëm të ti të qeverisës, apo do të ketë probleme që do dalin edhe të reja në sipërfaqe? Po, unë mendoj se dialogu ndërmjet partive politike në përgjithësi në Maqedoni dhe ka filluar që gjatë fushatës elektorale,
që do thot, ai dialog apo ato raporte janë kriju, tash kanë kriju, dikund kanë kriju afërsi, dikund kanë kriju blokime njëri ndaj tjetit, do më thonë këto raporte që kanë vazhduar në këtë zgjedhje, në fushon në pjesën tash para kur tash më janë kryer zgjedhje dhe tash është koha e formimit të qeverisë dhe duke pas parasysh që këtu po bën presidane të vazhdueshme, do më thonë shkelje të ligjit dhe kushtetutës, unë shpresoj që sërish do të jetë në skenë vullneti politik për të tekaluar krizën apo për të atheluar krizën. Dhe vetë konstituimi i parlamentit, presidani që deputeti më i moshuar të mos e udhëheq parlamentin, është një presidan të cilin juristët e kanë thonë që kjo është shkelje e kushtetutës, po ashtu shkelje e dytë e kushtetutës nga presidenti Ivanov, i cili paraqitet vetëm kur ka nevojë punëdhënësi i tij të paraqitet, do më thonë premieri, që thotë këto shkelje të mëdhaja kushtetuese dhe ligjore, i lën hapësirë të veproj vullneti politik. Dhe ai vullnet politik i subjekteve politike në Maqedoni, qofë shqiptarë dhe maqedone, a do të orientohet për të kalimin e krizës, apo do të orientohet për thellimin e krizës. Dhe kretë kjo do të mvarët prej këtyre raporteve. Po, se dhe si që të kësojës, do të Alberti, po bohen disa shkelje, disa leshime, po me të vërtet ka probleme shumë më serioze, shumë më prioritare, sa që këto edhe po kalonjë edhe si nuk po diskutojnë edhe atë shumë. Po marë në përgjithësi këtë herë mandatari me apo pa dëshirën e ti, a i drejt për drejt është i lidhur fati i formimit të qeverisë re, është i lidhur me partit politike shqiptare. Mirë po a i në intervistat e fundit për mediat vendase, sigur se po jeton në një botë virtuale. A i vazhdon me kritika, a i vazhdon me kërkesat e veta, për mos t'i bërë, mos t'i asgjat dorën kërkesave të cilat po qojnë si mesajën ka partit politike shqiptare. A mund të gjithë kjo situatë të reflektohet dhe të rezulton me mos formimin e qeveris nga ana e Nikola Gruevskit? Sigurisht që këtë dinamik që e imponon në Nikola Gruevski mund të ndikojnë në procesin e bisedimeve dhe retorika parazjedhore e Gruevski si duket të po transferohet në një realitet tjetër tani të si shta që të vetë izolimit, pra të një bote virtuale të realiteti politik më gjithë një dhe të raporteve mërzamin dhe retnike dhe kë si a i duhet të silën dhe kërkesave shqiptare. Dhe ndoshtë këtë si shtash më parë dhe të mbarë nga Parti Politike Shqiptare, dhe me thamë nga BDI dhe si që quaj tresha shqiptare, si dhe të qëfar dhe të bëjë? Do të shkoj me Nikola Gruevskin? Apo do të pozicionohet në bisedime me LSDM-n? Dhe qëfar konkretisht ata do të ofrojnë? Dhe qëfar vëmëro ka në plan të bëjë? Edhe pse pajtojmë me atë tezën se premier jeton në një bot virtuele, vetë daloj elemente ku ndërrohet kursi ose retorika nacionaliste e vëmëros po edhe e premierit. Kjo me jep shpresë se diçka mund të ndodhë gjatë negociatave që na presin. Mirë, po formimi i qeverisë së re po bazohet në shtyllat të cilët ne po kryojmë edhe presedane. Mendoj se ka është edhe koha që partit politike shqiptare të ndryshojnë kahjen, të ndryshojnë kursin, me të drejt të ndryshojnë edhe qasjen në arritjen ose përmbushjen e nevojave të shqiptarve në Maqedoni, duke mos u fokusuar në kërkesa, ashtu që si që ne preferojmë ti quajmë, por duke u fokusuar në artikulim të nevojave bazike njërzore, si diçka që ne në atakon dhe si diçka që ne nuk guxon të mos e kemi. Që nënkupton se në parim duhet vetë të kuptojmë se jemi dhe duhet të jemi të barabartë. Fakti që nuk jemi, do të në jajap më të e për tendensë që të njësim të kërkojmë. Mirë po në qofë se ne kësaj qasje i qasjemi me të kësaj problematike i qasjemi me
me kërkesa. Kjo nënkupton ngritjen e nacionalizmit në atë nivel sa që i si i till mund të keq përdore dhe ashtu si që keq përdore gjatë zgjedhjeve të mëparshme. Ashtu do të funksionoj më tepër logjika se sa më tepër i sulmoni shqiptarët në drejtim të nacionalizmit ose sa më tepër konsolidohet nacionalizmi shqiptar, aq më tepër do të marrim sulme nga Maqedonasi dhe do të përfillemi më tepër si armiq të përhershëm ose si fajtor kujdestar për dështimet e shtetit dhe mos prosperitetin e këtij shteti. Kryesisht jam i qëndrimit se duhet ta ndryshojmë kahjen dhe këta kërkesa mos i parashtrojmë ose mos i prezantojmë për publikun, po edhe për bashkëbiseduesi gjatë negociatave për formimin e qeverisë së re, si kërkesa, por thjesht si nevoja për të cilët ne do të synojmë. Si e till, si në qofse veç më hyrëm në temën e kërkesave ose shumë edhe nga gazetarët i quajnë edhe si kushte, këta terme unë thjesht nuk do të kisha dash ti përmend edhe këtu në një debat publik, por dua t'i jap vetë që nga kjo pozitë një kahje tjetër kësaj, një diskurs tjetër kësaj bisede, dhe vlerësoj se duhet edhe të jemi vetë kritik lidhur me gjithë këtë proces. Unë personalisht për shembull e mirëpres dhe mendoj se është diçka pozitive i gjithë dialogu që ndodhi në blokun e partive politike shqiptare, por nuk jam i besimit se duhet të ndodhë kjo në mendërmjësimin e Shqipërisë, me qenë se kjo nxitë edhe emocione ose ne do t'i kthejmë, por e kësaj teme ku edhe më hutësisht do të sharojmë se marrëveshjen e arritur mes partive politike shqiptare. Zotja Zan, para se të kaloj në këtë pjesë, në këtë blok të pyetjeve, të më një më intereson. Ka nevojë në periudhën e negociatave për formimin e qeverisë së re një retorikë nacionaliste, sa ajo do të ndihmon apo do të pengon krimin e qeverisë? Po unë mendoj se dy vite gati sa u bën që Maqedonia jeton në një ngërsh politik dhe në një ankth politik ku qytetarët nuk e ndjen vetën më as të sigurt, as në veprimtarinë e vet, por as në përgjithësi. Mendoj që është momenti që të gjitha ata personalitetet të inkriminuara që janë dëgjuar edhe përmes bombave të Zaevit, po edhe kështu duhet së pari të paraqiten para organeve të gjyqësisë. Sepse është pa logjikshme që tash brenda natës ne kemi njerëz të cilët janë pasuruar në mënyrë enorme, që thotë duke kesh përdor pozitat e kryeministrit, ministrit të punëve të brendshme apo ministrit të kulturës, të ekonomisë apo çfarëdo ministrie, kryesisht ata janë të vëmëros dhe pa pas në një epilog gjyqësor të dëshmohet fajësia ose pa fajësia e tyre, ne nuk mund të dalim nga kriza. Pikrisht kjo është ajo retorika e vëmëros që tashmë është në kulmin e asaj devalvimit të vëmëros historike, e cila vëmëro historike ishte shumë progresiste. Të më thonë, raportet edhe me shqiptarët, edhe me popujt e tjerë që ka jetuar në atë kohë, për shembull, ajo që Mihajlovi në një libër të tij, Zvicra e Maqedonia, Zvicra e Ballkanit, ai parashë barazit të plot për shqiptarët, bulgarët, grekët, vlehët, turqit, të cilët kanë qenë atëherë, domethënë në konstelacion të sotëm, për shembull do të ishin shqiptarët dhe maqedonasit si popull të barabartë të këtij shteti dhe të gjitha pakicat e tjera të gëzojnë të drejtat e tyre etnike, që domethënë këto vëmëroja është shkëputur tërësisht dhe qysh në vitet e 90 kur filloi të me ato parullat antishqiptare, do më thënë nuk ishte ai nacionalizm, për deri sa shqiptarët viteve 90-a kërkonin liri, demokraci, maqedonasit kërkonin dhoma gazi për shqiptarët, ose do më thënë ardhin e tyre në pushtet e kishin të gabuar, por tani prej vitit 2006 e këndej, këto 10 vite, tërsisht është në shërbim të politikës regresive të Serbisë, do më thënë gjithë lidhja e tyre është pro-serbë dhe është përdorë Maqedonia si një teren provues
se si të aplikojnë diçka të ngjashëm që nuk mund ta realizojnë për shembull në Kosovë, Serbia, por të tentohet të provohet këtu, njësoj siç e kanë bërë në ish Jugosllavia, Maqedonisë së pari e kishte si teren provues për nacionalizmat e irredentizmat, pastaj aplikonte në Kosovë. Që besoj se këto dy vite të fundit, do më thoni tëra i opinioni i gjërë që është përqendruar në Maqedoni, Alberti i din ato në mardhën të ndërkombëtare më shumë, që thënë nuk besoj që do të lejohet Maqedonia të bëjë aventurat e Nikola Gurevskit njëherë gjatë fushatës me një retorik të jetë shoviniste, me njëherë pas fushatës mega interviste në ashtu quhet në Republika zbut fjalorin kise është i afërt dhe me shqiptarë dhe ka bashkëpunuar 10 vjet dhe sërish pas 2-3 ditëve të dalë me kërcënime të skajshme që edhe po të donë për shembull BDI-ja tash të hynë në qeveri, unë nuk besoj që do ta ketë atë guxim pas gjithë këtij kërcënimi të atashëm që ja bën hapës BDI-ja din se a mund të dalë prej qeverisë apo jo? U ju përmendat edhe intervistën në portalin e Republika dhe intervistën e dhënë së fundit në gazetën Dnevnik, por shumë opinion bërës vlerësojnë se midis e rreshtave në këto dy intervista të liderit të VMRO dhe PMNE-s dërgojnë mesazhe kërcënuese ndaj partnerit të deridjeshëm të tij BDI-s që patjetër të hynë në koalicion me VMRO dhe PMNE-n. Apo më konkretisht të them, pse tani në këtë kohë për VMRO dhe PMNE-n u bë shumë, do me thënës, parimi fitues me fitues? Unë nuk e kam të qartë me si me ndonë atë kërcënimet të bënë, kur në start të konstituimit të këti parlamenti, VMRO-ja ishte ajo që theu kushtetutën. Në më thënë, nuk e lejon pse deputeti i shqiptar duhet të udhëheqë mbledhjen e kuvendit konstituimit. Pra ndaj tash nga ai subjekt të cilin tash i kërcënohet dhe tash unë vërtet nuk mund të paramendoj se të ketë guxim lideri i BDI-s tash për shkak të ambushur numrat VMRO-s të shkon në qeveri për hir të tij. Po, nuk besoj që është çndrimi i çdo subjekti politik. Si profesor, a mund të na pse tani është në këto momente për VMRO dhe PMNE-n shumë domethënës parimi fitues me fitues? Po, tani në kuadër të veprimit të partive politike në kuadër të institucionet të sistemit politik, shpesherë subjektet politike arin të afirmojnë, të ngrin, relativizojnë disa vlera, dhe ka në situatet të caktuara, për shambull, si kurse është tani rasti i konstituimit në fakti e zjedhjes apo formimit qeverisë Republikës Maqedonis, tani forcohet gjithë një e mëte për kyparin fitues me fitues, për asyje se është në favor të VMRO-së të këj koncept, mirë për në aspektin qeter, unë mendoj që në anën e partive politike shqiptare, gjitha subjektet politike duhet parasysh, pra pa marë parasysh se cili subjekt politik do të zhvillon bisedime me njërën nga subjektet politike Maqedone, duhet që këto bisedime të zhvillohen në sajet të përcaktimeve programore, për arsye se pa marë për arsye numrin e mandateve cilët i ka marë se cili subjekt politik në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, ato mandate janë fëtuar në suazat të proklamimit të një oferte para trupit votuës, elektoratit, qytetarëve, në tërsi dhe shqiptarëve, andaj qytetarët presi që ajo ofertë të zbatohet në programin e qeverisë së ardhshme, cila do jetë. Dhe unë mendoj se beteja e formimit të qeverisë në radhë të parë do të jetë betej e orientimeve programore, dhe nëse përfshihen orientimet programore kërkesa tja, tani si që është edhe rasti i temi deklaratës apo gati rezolutës përbashkët të shumicës së partive politike shqiptare, nëse përfshihen gjitha këto pika konceptet cilët janë edhe kërkesa reale të nevojshme për gjithë qytetarët, po ashtu edhe për shqiptarët dhe gjithë komunitetet e tjera, atëherë mund të zgjidhet qeveria me cilin do nga subjektet politike maqedone dhe shqiptare, por mendimim unë dëshiroj të them diçka tjetër kur thojmi për te së gjatës dhe së majtës. Në këtë rast, në se cilin kombinim, votuesi në Republikën e Maqedonisë e ka shpirë jetën politike në Maqedoni në një situatë që duhet të logjikon pak më ndryshë. Pse të logjikon më ndryshë? Për arsye se vendi ka nevojë për një qasje më transparente, më fleksibile,
më serioze të organizimit dhe përgjithsisë së funksioneve institucioneve në sistemin parlamentar të Republikës së Maqedonisë, për arsye se asnjëri nga subjektet politike nuk i ka komoditetin e formimit të qeverisë dhe mbi gjitha është shumë vështirë që të formohet një qeveri stabile. U mendoj që nuk është edhe shumë e rëndësishme vetëm fakti në radhë parë i formimit të qeverisë, po ajo ditësorja që është shumë e rëndësishme është se në Republikën e Maqedonisë është shumë vështirë që po të marrin parasysh praktikat parlamentare dhe qytetet e tjera, marrin parasysh mandatet cilët aktualisht i kanë partitë politike në Maqedoni, është shumë e vështirë që të krijohet një qeveri stabile, e cila do të arrijë që ta ushtron funksionin e saj, por që më shumë të mund të rezulton ndoshta edhe me zgjedhje tjera të parakoshme. Zoti Ibrahimi, partitë politike shqiptare si asnjëherë më parë janë vendimtare për formimin e qeverisë së re. A do ta shfrytëzojnë këtë privilegj partitë shqiptare të cilat fituan mandate në përbërjen e re të parlamentit? Ky pozicion, ky raport i ri, se do të formohet apo jo qeveri, pra do të ka shumë faktorë që do të ndikojnë se do të formohet apo jo. E shqiptarët janë të vendosur që të formohet një qeveri, mi po çfarë qeveri do të kemi? A do të jetë një qeveri që do të pranojë ato kërkesa nga dokumenti i Tiranës? Dhe si më tej, ose do të kemi një qeveri të emergjente ose qeveri reformatore. Tani në qeverinë emergjente që do të krijohet, do të ishte një qeveri që do të merre me çështje akute, më thonë, emergjente të shtetit, dhe marrëdhënia shqiptare maqedonase, në rast se do të pranohen ato kërkesa tek Parlamenti maqedonase, dhe qeveri reformatore sigurisht që gjatësia e saj është pak më mbi 3 vite. Tani se kjo sigurisht që do të ndikojë se si liderë do të mendojnë, do të shkojnë në pra formimin e qeverisë emergjente apo qeverisë reformatore, dhe prandaj nuk shoh ndonjë stabilitet fatgjatë në Maqedoni me çfarë do të di opsionit. Sigurisht që do të krijojnë kushte për zgjedhje të parakoshme ose të jashtëzakonshme. Zoti Albert, më la shumë për shtypje një tekst të cilin këtyre ditëve u publikua juaj, ku bëni fjalë për 5 gabime që nuk duhet të bëjnë partitë politike shqiptare në formimin e qeverisëre. A mundi pak më qartësisht të na elaboroni cilët janë ato gabime të cilat nuk duhet të bëjnë? Zoti Fatos, ju lutem më lejoni vetëm pak të kthejmë në pyetjen që e parashtruat pak më parë lidhur me parimin e fituesit. Me qenëse duat për opinion të abit të qartë se nuk është vetëm parim, por është edhe një marveshje dhe cilën partit politike në kam pasë që në maj të 2007-ës më duke. Dhe në fakt është një marveshje e cila soli paq në atë ko dhe e zgjodhi atë problemin që ishte që u paraqit në atë ko. Po ashtu duat të theksoj edhe një element tjetër, duat të theksoj elementin e nocionit të qeverisjes stabile, nocion me të drejt i cili u keq përdor për si element nacionalist nga fushata e uthequr e VMRO dhe PMNS. Ata në emër të qeverisë stabile kërkonin, ju rikujtoj, kërkonin sa më tepër votues dhe kërkonin sa më tepër mandatet që të mund të mos kushtezohen. Por ne e bëjmë po të njëjtin gabim. Ne jo vetëm që mundësum që ata mos e mbrin atë kusht, po ne në të njëjtën kohë edhe keq përdorim atë elementin e kushtit. Kështu që nocioni i qeverisë stabile duhet shumë me kujdes të shtjellohet. Normalisht do politikan do të ketë synim që të jetë pjesë përbërse e një qeveri stabile, por për vete kësha thënë më mirë të ketë të jetë një qeveri kreative, një qeveri efikase, një qeveri reformiste që u parashtrua edhe këtu. Nuk e shokë situatën si diçka aq komplekse sa që një politikan inteligent nuk do të mundet të i kaloj. Ndodhemi në një situatë ku kemi një zgjedhje dikotome. Nga njëra anë, për shembull, kemi mundësinë për zgjedhje të parakohshme ose i hapim shtigje të reja për zgjedhje të parakohshme që janë shumë të përfolura në momentin me kohët e fundita, po nga këndvështrimi im personal mendoj se është një rrezik i madh për konstelacionin politik shqiptar, meqense zgjedhjet e reja të parakohshme nënkuptojnë se nga njëra anë votuesit ato që kanë votuar kanë gabuar,
dhe nuk e kanë bërë zgjedhjen e dur, dhe nga ana tjetër nënkupton se do të ketë lëvizje në numrat. Në lëvizjet e numrave, partit politike, për fat të keq, nuk janë duke e kuptuar se ata do të jenë më të dëmturit, meqense në zgjedhjet e reja parakoshme do të ketë më tepër nevojë për investim, për fushata të reja, po edhe investime materiale, jo vetëm me retorika dhe programe të ndryshme. Nga ana tjetër, përveç kësaj punës së zgjedhjeve të parakoshme që i shoh si një rrezik, por nga ana tjetër shoh edhe një mangësi të cilën për shembull konstelacioni politik shqiptar nuk e kupton si përparësi. Për shembull përparësi do të jetë nëse mendohet në mënyra interesante, në mënyra kreative, të ushqiçet një qeveri e cila do të synoj po në ata arritjen atyre deklaratave ose tezave të cilët janë parashtruar aty, po në një afat pak më të gjatë që nënkupton punë të madhe gjatë një mandati. Ndërsa nëse tani fokusohemi t'i provokojmë bashkëbiseduesit, ne nuk do të mund të mbrim të arrim ose të punojmë në arritjen e njërës pikë nga ata deklarata. Ne do të duhet të gjejmë më tepër kohë gjatë një mandati, më tepër zgjidhje dhe më tepër kreativitet, duke i ofruar sistemit politik individ, po edhe grupacione të cilët mund të udhëheqin situata komplekse. Ata kanë kapacitetin brenda, vetëm duhet të identifikojnë. Dhe këtu do të ndëlidh atë që e kam shkruar në tekst. Në tekst ti e shkruaj se partitë politike duhet të reformohen brenda. Nga brenda, nëse partitë politike reformohen, atëherë ato do të kenë mundësi të na tregojnë, të na mësojnë neve se si do ta reformojnë ose si do ta udhëheqin një shtet. Nuk mund të presim nga partitë politike të shkojnë të palustruar, të marrin përgjegjësi, të marrin funksione në një shtet të korruptuar, të fliqt. Atë që e përmendje zonja ne Azami, domethënë njerëz që i keni që ndëgjojnë për përgjime, njerëz që janë lidhur me elemente inkriminuese, njerëz që janë lidhur me krime. Nuk thon se janë të fajshëm. Po e ndershme do të ishte që ato njerëz të rriqen në moment nga politika dhe të lënë në sipërfaqe të dalin një rini, një inteligjencë, një diçka e rre që mund ballafaqohet me situata komplekse si kjo. Ky është një moment shumë i mirë të jepet përgjegjësia e interkulturalizmit, jo te shqiptarët, te maqedonët, se përgjegjësia e interkulturalizmit për këtë shtet duhet sot e përgjithmonë të jepet te pala maqedona, se unë mos kërkoj ministri për si ishte ajo për komunitet. ose sekretariati. Jo, kjo do të jetë përgjegjësi e shumicës. Le ta marrin përgjegjësinë ata për interkulturalizmin, për bashkëjetesën dhe për gjithçka që nuk kupton paqe dhe lirinë ndër etnike dhe ndër fetare. Profesor, do të shfrytëzoj praninë tuaj. Parimi fitues me fitues nuk është as kategori kushtetuese, as në ligjin për kodin zgjedhor nuk parashihet që fituesi të bën koalicion me fituesin. Kjo si shtë dhe zotri Alberti, kjo është matje për një marveshje gentlemente, një marveshje gojore mes... Tani kushtetuta në mënyrë të është domës dëshmëri kjo? Tani kushtetuta përcakton vetëm një subjekt fitues, pra në mënyrë taksative përcakton fakti se presidenti i vendit në fatin kushtetues përcakton mandatarin për formimin e qeverisë, liderin e partisë politike që ka shumicën e mandateve parlamentare në zgjedhjet e fundit parlamentare të realizuara. Kjo është pra parim kushtetues, është rregull kushtetues, kategori kushtetues, mirë po në aspektin tjetër, me që në Republikën e Maqedonisë kemi të bëjmë me shtet multietnik, është një parim, ne themi, i demokracisë, një parim i sundimit ligjit, është një vlerë universale që shpesh herë fitusi shkon me fitusin. Do të thotë edhe në kampin politik shqiptar, ai që është fitusin kuptohet që mban përgjegjësinë më të madhe në raport me trupin votues apo elektoratin. Mirë, po kjo nuk është kategori kushtetuese në Republikën e Maqedonisë. Kjo paraqitet më shumë ti si një nga vlerat e demokracisë që shumica, vullneti i shumicës duhet të respektohet, por në këtë rast kuptohet që respektimi shkon në bazë të platformave, programeve, duke respektuar interesin, vullnetin e votuesve dhe kështu me radhë, për arsye se është shtet multietnik. A vetëm pas në këtë rast është një situatë që unë mendoj që ndoshta ka qenë e favorshme që të ketë një periudhë kur kryetari i shtetit të realizon një veprim para përcaktimit të mandatarit,
për shembull me lanë një hapësirë që cili nga liderët e partive më të mëdha politike do të krijonte një shumicë më të qëndrueshme parlamentare. Dhe kjo do të ishte një zhvillim shumë ferm në kuadër të demokracisë së vendit, për arsye se votuesi ka caktuar mandatet, andaj ai që do të kishte një shumicë më të qëndrueshme parlamentare ai të formon qeverinë. Mendimi im do ishte ky, edhe kjo është në harmoni me kushtetutën, por në këtë rast kuptohet praktika parlamentare një raste ndryshme të veprimeve të institucioneve themelore, dhe në këtë rast ky ishte qëndrimi i presidentit vendit, dhe sigurisht që në vazhdimsi ditë do të tregojnë se ka qenë i qelluar apo ka mund të jetë më i madh. Këtyre ditëve gjëre gjatë u folë për marrëveshjen e arritur 7 pikshe, u quajtë edhe platforma 7 pikshe, arritur mes Bashkimit Demokratik për Integrim, Besës dhe Koalicionit për Alianca për Shqiptar. Një vlerësim të përgjithshëm, a vlerësoni se kjo marrëveshje do të ndihmoj, apo do të pengoj, cilën do të qoftë parti politike shqiptare, e cila nesër do të participojë në qeverinë e Maqedonisë? Historikisht, shqiptarët në Maqedoni kanë pasur marrëveshje shumë të mira dhe platforma shumë më efikase sa kjo e fundit që u realizua, që u nënshkrua. Dhe në fakt platforma ose dokumenti nuk është dhe është teoretikisht obligative, por praktikisht kur partitë politike liderët hinë në bisedime, shumë pika të dokumentit platformës bien për shkak të interesave të partive politike për të formuar qeveri, dhe si nga ajo që u pa, dhe ashtu si zhvlerësohet, dhe si dokument ka mangësi, po është mirë që është diçka është bërë në këtë drejtim, që Parti Politike Shqiptare mos të futen në qeveri me kërkesa që të tani i kemi parë që asnjë nuk kanë realizuar. Do të reza, cili është mendimi juaj? Do të jetë një lehtësim apo do të paraqet pengesë kjo platformë për partitë politike shqiptare për të hyrë në qeveri, të cilës do të qoftë parti politike? Parimisht unë përshëndes si një hap pozitiv që liderët shqiptarë fillojnë të mësohen të takohen së pari të pinë kafe njëri me tjetrin, ndërkaq sa i përket platformës. Platforma është duke që është bërë në mënyrë të përshpejtuar, sepse për shembull në personalisht atje është investim në institucionet kulturore shqiptare. Ndërkaq në Maqedoni kanë ekzistuar në 2300 institucione kulturore, tash në vitin 2008 i bën me përmes interes nacional në 50, pasaj 150 janë institucione nacionale dhe 200 e tjera që ekzistojnë që janë në nivel qyteteve dhe komunave, por që me dotacionet të Ministrisë Kulturës, që do thotë ndërkash prej gjitha tyre kemi në vetëm një teatr interes nacional që është institucion kulturor, dhe teatrin tjetër në Tetovë cili funksionon në kushte jo normale për teatr, dhe ai një kumanovës që e përmendin për bën që është faktikisht në nivel amatore, jo profesional, dhe menaxhues të disa qendrave kulturore shqiptare. Që do thotë, ka në vetë platforma ka pengesa. Mirë po, unë e përshëndes që duhet kjo të bëhet një praktik e liderve politikë shqiptarë, që ofshin ata 2, 3, 4, që të komunikojnë vazhdimisht, por të mos pajtojnë për asgjë, por të komunikojnë. Nuk besoj që është kjo do një pengesë, sepse vetë edhe ashtu si është që është bërë në mënyrë të përshpejtuar, ajo nuk derë prej kornizës marrëveshjes së ori dhe kushtetuesës së Republikës Maqedonisë. Ajo që thash në fillim, këtu në Maqedonia nuk besoj që do të lejohet që të vazhdojnë me shkelje të ligjeve dhe kushtetuesës në mënyrë të vazhdueshme nga ai më i fortë, do më thonë më sunduesi. Deklarata e fundit që mund të irriton formime të qeverive është ta zëmë e Gruevskit që thotë shqiptarëve nuk u duhet dëgjosia në Dëlqev, por 150 fabrika.
cilat fabrika u ka ndrejtë Gruevski shqiptarve. Ka dhënë rreth 1 miliard për statuja këtu afër që në sheshin e Shkupit. A cilat janë ato investime në ndonjë fushë? Ta zëmë kemi në disa vite ministri i ekonomisë shqiptare, po. Ndërkaq në kabinetin e tij ka edhe 11 ministra që janë në vërtet janë këshilltarë për ekonominë të tij, këshilltarë shtetëror dhe ka vazhdimisht në zëvendës kryeministrin njërin që është i përgjegjës për ekonomi, që thotë kushdo qoftë ministri i ekonomisë shqiptar, kur ka një domethënë është në një marimang të njerëzve të cilët premieri i bën, çka do të bën? Ne kemi edhe në aspektin ekonomik, zona ekonomike e Visbegit, për herë përmendet, shteti asnjë investim nuk e ka bërë në atë zonë ekonomike. Ky shtet, domethënë kjo qeveri 10 vjeçare që përpeton humanizëm, sa herë që ka nevojë për votat të shqiptarëve, u përmend edhe marrëveshja e majit. Në marrëveshjen e majit nuk ishte vullneti politik i Gruevskit që të bëjë marrëveshje, por ishte vullneti politik i atyre 5000 sa amandmane që ishin në parlament. Ata e detyruan të bënë marrëveshje të majit. Dhe a çka realizoi në marrëveshjen e majit? Realizoi pako sociale për UÇK-n. Realizoi gjuhën shqipe që tash disa analistë maqedonase e paraqesin si gogol të platformës, kështu që kërkesë e madhe shqiptarëve. Në 2008-ën premieri tashëm që në mënyrë të palishme ka marrë mandatin nga presidenti, njësë njëre e pranon që dygjusia nuk është problem për atë, ndërka që nga anë tjetër vazhdimisht bënë obstruksion, edhe unë nuk e di si mund t'jenë këto kërkesa minimaliste të shqiptarve penges për formimin e qeverisë. Unë të kisha thënë që ajo që përmendi profesori, koalicionet bëhen në bazë të programeve politike. Nëse shkojnë programet politike dhe fushatat politike të partive shqiptare, gjitha partive që ishin në fushat dhe koalicionit të LSDM-s, atje nuk kemi shumë dalime në aspektin edhe gjuhës, edhe të decentralizimit të pushtetit lokal, edhe në shumë. Do më thonë, cilët janë piktakimet të azo me partive shqiptare me etnocentrizmin e vëmëros, real dhe praktik. Një shkelje si vazhdueshmi i ligjeve dhe kushtetutës, që interpreton ligjen dhe kushtetutën vetëm atij si konvenon, atër unë mendoj se është shmenduri të hyjet në çdo bisedë për koalicionin më të. Zotë Albert, platforma gjithsesi mori për krah, ju përshëndet nga grupet e caktuara shoqërore. Sa ajo ka mangësi apo sa është ajo gjithë përfshirëse? Unë mendoj se ka shumë mangësi platforma. Pikë së pari, besoj se mundesh të tjetë më të e për gjithë përfshirëse, posta qërishë në drejtim të inkluzionit të gjithë partive politike ose të gjithë mandatarve të cilet e morën besimin nga votuesit shqiptar. Nënkupton se ky proces është udhëhequr në atë mënyrë që me të drejtë për hir të vërtetës është anashkaluar edhe PDSH-ja, po në të njëjtën kohë janë anashkaluar me të drejtë edhe dy mandatet shqiptare që ju dhanë LSDM-s. Në fakt duhet jemi real dhe ta kuptojmë se kësaj radhe edhe këta të dy aktorë, në më thënë PDSH-ja dhe LSDM-ja, do të kishin dhënë më tepër domethënie në një deklaratë të përbashkët të tillë, po ashtu edhe do të ishte kjo deklarat më e qëndrueshme dhe më reale për ta implementuar në qoftë se ishte gjithë përfshirëse pikë së pari në kuptimin e përfshirjes të gjithë aktorve politik, po e të gjithë mandatarve që votuesit i zgjodhen. Së dyti, mendoj se platforma ose ofertat politike që ekzistonin në partit politike nuk kanë sot e sot asgjë të bëjnë me deklaratën e përbashkët. Shtroj pyetjen, pse kjo ndodhi? Pse asnjë nga këto pikat të cilët u parashtruan gjatë
këtij debati politik lidhur me deklaratën e përbashkët nuk ndodhet në në ofertat politike të partive politike tona. Vallë ne votuesit u ram në një farë lloj iluzioni ose jemi duke ëndruar ëndra. Nga ana tjetër, në qofë se atë shumë kemi pasur për të kërkur, që kemi bërë gjithë këta vite që nga pavarësia e Maqedonisë, që nga 91-shi. Në këtu shtrojnë shumë, shumë dilema dhe shumë pyetje të cilët duhet të shtjellohen më tej në mënyrë shumë më serioze. Prandaj, do të kisha thënë se deklaratën, edhe unë po ashtu e përshëndes, mirë po, kjo mund të jetë edhe penges në qofë se deklarata programohet si një farloj kërkese ose kushti për bashkëbiseduesit. Ky mund të jetë vetëm një vizion, mund të jetë një synim i cili me të drejt do të jetë synim me i afat shkurtër të mbarohet sa më shpejt, me qenë se aty ke provizione ose ke si thom, deklarata të tipit të lidhur për shembull me marrëveshjen e Bullgarisë ose me Greqinë. Këta janë marrëveshje të cilët nesër pas nesër do të mbarojnë. Këta nuk janë marrëveshje të qëndrueshme. Unë besoj se do të zgjidhet problemi, qofshin shqiptarët të kyçur në atë proces ose jo. Më mirë për mua si shqiptar për shembull do të ishte nëse vendoseshte në parim një farloj principi në të cilin do thueshte se për shembull shqiptarët do të kenë mundësi të kyçen në gjithë proceset ndërkombëtare, kyçur këtu ambasadat, negociata ndërkombëtare, gjithçka. Më kuptoni? Kanë mangësi të tilla, kanë mangësi për shembull që nuk kanë menduar për komisionin për marrëdhënie për ndëretnike. Komisioni i cili me të drejtë duhet të ketë gjithë ata parime, gjithë ata principe, gjithë ata vlera që u proklamuan në atë deklaratë ose si të duheni quheni, ai komision duhet ta ketë gjithë përgjegjësinë. Përse kjo deklaratë nuk kërkon më tepër ingerenca ose nuk jep më tepër detyra këtij komisioni. Komisioni i cili në afati në mandatet e kaluara ka pas apo s'ka pas një rast, më duket se kanë shqyrtuar, më duket se as nuk kanë pas një ose dy takime gjithsej. Po në përgjithësi është komisioni i cili do të ka fuqinë në parlament për marrëdhënien ndërtetnike, ka fuqinë të nisë të alarmoj tani sistemin alarmues brenda në qeveri, atëherë kur paraqiten elemente me kërkesa ndërtetnike. Profesori sigurisht e dinë edhe më tepër si funksionon, po do vetëm poentoj se këta elemente duhet të jenë pjesë përbërëse e asaj si thuhet. Pikërisht të them se ky do të jetë edhe elementi kyç, po pritja edhe pak, ndoshta për herë të parë sonde do të thuhet në këtë moment të thellimit edhe të krizës tani për zgjedhjen apo formimin e qeverisë. Aktualisht numri i deputetëve të cilët në bazë të dhënave të kuvendit është 30 numri i deputetëve, besoj se kjo dhënë me sa di ende nuk është publikuar apo nuk është trajtuar, ndoshta për herë të parë në këtë emision do të shtjellohet. Pra, duke patur parasysh se numri i deputetëve që u takojnë komuniteteve është 30, kjo në kupton se parimi i badinterit është me 16 deputet, shumica parimi të badinterit, dhe kjo është një faktor kyç shtesë në formimin e qeverisë që është shumë e vështirë që tani të marrim rezultatet e subjekteve politike. Okej, në njërë anë supozojmë do t'i bëjmë 61 deputet, por në anën tjetër brenda 61-shit e kemi ose jo parimin e badinterit vështirë. Kështu që mendoj që trupi votues, elektorati kësaj radhe ka vendosur që duan ose jo subjektet politike detyrimisht të kenë një bashkëveprim. Tani do të rezulton me formimin e qeverive në kushte standarde parlamentare ose me një qeveri të koalicionit, gjërat e do ta shohim, por sidoqoftë bashkëpunimi mendoj se është i patjetërsueshëm deri në zgjedhjet. Profesora, mund të na thoni se cili janë shpeshë e kësaj, se dikush e quan deklaratë, dikush e quan platformë, dikush e quan marrëveshje të arritur mes partive politike shqiptare. Sa është kjo obligative për ata që kanë deponuar, kanë firmosur këtë dokument? Tani kur flasim për këtë deklaratën e subjekteve politike parlamentare, pra gati nga gjitha partitë politike parlamentare të shqiptare në Republikën e Maqedonisë, bëhet fjalë për një deklaratë në shkruar nga anë e këtyre subjekteve, që sipas mendimit tim dhe mbas të asaj që është proklamuar në deklaratë, mendoj që ajo rezulton që në sajet të seriozitetit të saj të shndrohet në një platformë të vazhdueshme të fushveprimit të tyre, dhe unë këtë desha shkurtimisht të ndaj në disa dimensione, dhe të
çështjen e deklaratës së përbashkët subjekteve politike, e cila është miratuar brenda organeve partiake. Andë mendoj që në ratë të parë duhet me pa qëllimin e në shkrimit të saj, të interpretohet se cilën është substanca, esenca, përmbajtje e saj, dhe çështja e zbatimit konkret apo realizimit. Dhe është edhe një, brenda këtyre tre elementeve, është edhe një element tjetër, me do që gëshëton, se si do tjetë edhe raporti partive politike në realizimin temi të kësaj platforme. Unë dëshiroj të ashtë si qytetar, si votus këte deklarat në një platformë, besoj të akordohen gjithë pranishmit pse. Mirë po kjo më varet nga seriositeti subjekteve politike, nëse ata dëshiroj të japit një qasje serioze, e cila kërësi shkatë bërë me avancimin e pozitës juridiko kushtetuese të shqiptarve, dhe në pjesën hyrse theksohet fakti sa ata në bazë të vullnetit të votuesve deklarohen për një platform të përbashkët apo për një veprim të përbashkët në suazat e jetës kushtetuese institucionale të sistemit juridik të Republikës së Maqedonisë dhe në vazhdimësi të përcaktimeve që burojnë nga marrëveshja e Ohrit dhe fillohet me barazim politike në kuadrat të sistemit juridik të Republikës së Maqedonisë. Ajo që më pëlqen në fillim është fakti që dëshiroj ta mbështes që përmendet parimi i frymë e konsensualitetit që kjo na duhet në shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, që asnjë vendim, asnjë qendrim çështje etik për Republikën e Maqedonisë nga cili do institucion mos kalon pa miratimi, pa pëlqimin e shqiptarëve, cili do subjekt që tjetë në qeveri apo opozit, për asyse se në shpesherë, për shambull, përgjithësi nuk e ndajmë drejt, përgjithësi në kanë edhe partit politike opozitare dhe ato në opozit. Ndë njëherë, roli shumë më i madh është i partive politike opozitare, për asyse se shpesherë shumë kërkesa, shumë drejta, në shqiptarët e Maqedonisë nuk kemi mund të realizojmë arsye i ndë një mungesë të temi të një opozitet të fuqishme, andaj gjithë të elemente me ndoj që duhet trajtuan, dhe vazhdojnë ajo që është pjesa përfundimtare e deklaratës edhe me aspektin e afirmimit të integrimit të vendin strukturat e Euroatlantike, por mendoj që këtu duhet me qenë më e fuqishme besnikëria e subjekteve politike që kjo deklarat, si thot e fjala popullore, mos mbetet vetëm thënje, por të shëndrohet në një platformë të vërtet, për arsye se elektorati me vëmendje ndjek çdo hap. E tani, nga kjo deklarat, nga kjo platformë, do të mvaret se në zgjedhjet të ardhshme si do të jetë edhe raporti i tyre me elektoratin, sa do të jetë pesha e tyre politike dhe mendoj se qytetari tani kjo është një mandat i lidhur, dëshiroj të them. Është një praktikë e re dhe përsëri edhe kjo thuhet për herë të parë në këtë emision. Në çështje deklaratës mos harroni se gati është një mandat i lidhur në mes të mandatit të deputetit dhe elektoratit. Pra, në shkrimi i kësaj deklaratë është edhe një premtim, është një premtim publik i mandatarëve tanishëm, ka shi trupit votuës, dhe tani kjo është një praktikë e re për jetën parlamentare të Maqedonisë, gati se kalon në mandat të lidhur që duhet me dhanë llogari për atë që është në shkruaj dhe shmirat. Po? Në aspektin praktik, deklarata doli si rezultati raportit të deputerëve, më thënë, të fuqisë politike në mes BDI-së, Lëvizjes Besa, LPRDSH-s dhe Aliancë për dhe PDSH-s dhe kjo më tepër ngjan një pajtimi brenda shqiptar deri në një platformë më të shëndosh nga ajo që është që e kemi parë, pasi që për platforma afat gjatë të duhet më tepër kohë të studiohen gjërat jove në Partia Demokratike Shqiptare, me disa ditë vonesë, po doli për në opinion me kritika të ashpra ndaj miratimit të kësaj deklarate, ku të ashtë të bëjë një sublimim të e të shkurt, edhe se kjo aspak nuk avancon, por për kundrazit do të pengon barazin e shqiptarve në Maqedoni. Sa është kjo e vërtet? Mendoj që çdo parti politike ka të drejtë të sugjeroj dhe të vlerësoj se çfarë përmban ajo dhe mendoj që edhe PDSH-ja dhe BDI dhe Lëvizja Besa dhe Lëvizja për Reforma i kanë dhënë vlerësimet mbi deklaratën. Mirë po e gjithë kjo do të mvarë se si do të perceptohet nga pala maqedonase, si shohim që vëmëro si për lëvizë dhe lëse të majë cila nuk po thot asgjë në lidhje me deklaratën. Ta nxis zotri Albertin, po tu do ta kesh ashtu edhe deklaratën e profesorit universitar Lubomir Forçkovski, i cili doli në opinion me vlerësim se kjo platformë përkundrazi cenon dhe pengon, cungon të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni. Pse në përgjithësi, më falni, pse në përgjithësi kjo platformë u prit me një skepticizëm në opinionin Maqedonas?
pse kjo diskutua dhe në Tiranë dhe në Prishtinë, apo ende ekziston një fobi, një... Mendoj se nuk është vetëm fobi, ne nuk jemi të vetë dishëm për rrethanat cilët vetë i provokojmë, më shumë le të përqendrohemi në arritjen e nevojave tona, mirë po në të njëjtën kohë nuk jemi duke parë se sa presion jemi duke ushtruar në palën Maqedonase duke proklamuar deklaratën si platformë ose si një farë lloj marrëveshje e cila në fakt nga Maqedonasit besoj se nënkuptohet më tepër si deklaratë plot me kushte dhe kërkesa, të cilët tani një parti politike duhet t'i gëlltisë nëse e pranon afatin. Kjo nënkupton shumë rizik të madh për formimin e qeverisë. Kjo nënkupton se për shembull ka mundësi që VMR-ja ose Gruevski ta marr mandatin, ti kaloj që ata 20 ditë, t'ja dorëzoj mandatin vet personalisht t'ja dorëzoj Zaevit, ti thotë që unë nuk e marr këtë mandat, urdhoni ju udhëhiqeni qeverinë nëse mundeni ti gëlltisni këto kërkesa. Dhe të njëjtën punë besoj se edhe Zaevi nuk do t'i përdor 20 ditë të njëjta gjë, nuk do të mund t'i gëlltis dhe më vonë ne nuk e mendojmë se sa presion i ushtrojmë Maqedonëve dhe do t'i detyrojmë që ata të dy të bashkëpunojnë dhe të sillin zgjedhjet e parakohshme të cilët në fakt për mendimin tem besoj se nuk janë në favorin ton. Prandaj dua ta shoh këtë proces si një farë lloj procesi, si një hap të madh ndaj atë që e tha zot Niazami, ndaj hapjes së bllokut shqiptar ose të konstelacionit të fuqive politike shqiptare për dialog. Thjesht ulen për kafe dhe të flasin për çështje sensitive. Nuk jam i mendimit se ky proces duhet të udhëhiqet nga Tirana ose nga Prishtina, ashtu siç u bë me fotografi. Nuk jam i mendimit se duhet të që mënyra të besoj se mënyra duhet të ishte më diskrete, mos tome edhe fshekt, më diplomatike. Më tepër jam i thtari asaj që ky dialog të udhëhiqet në rrethana lokale këtu, të udhëhiqet nga individ, nga persona të cilët kanë kapacitete, po edhe nga institucionet të cilët vetë politikanët i kanë krijuar, si për shembull Instituti për Trashëgimin Kulturor të Shqiptarëve, ose keni individ të cilët dalin në sipërfaqe gjithkohës dhe mund të paraqiten si facilitator ose ndërmjetësues. Po, kryesisht, Fatos, mendoj se do të shifet si problematike gjithë deklarata në qoftë se ne ushtrojmë dhe vazhdojmë të ushtrojmë presion të pala Maqedonase. Këtë duhet ta prezentojmë thjesht si një farloj nevoje ose një farloj dëshire të cilët shqiptarët duhet ta arrinë sa më shpejt në qoftë se më presim që ky shtet të demokratizohet dhe të përfill nevojat bazike të shqiptarëve të përfillemi si të barabart me Maqedonasin. Ndërse me provokimet, vetëm do të provokojmë që edhe fqinjët ti keq përdorin momente geopolitike për të na bërë presion ne mbrenda si shqiptar. Ne nuk jemi duke vërejtur se çka ndodh në Serbi me për shembull me vendimin e ministrit punëve të mbrojtshme të formojë ministri ose të formojë forca paramilitare direkt në ingerencat e ministrit ose zbarkimin e forcave ruse në Nish ose në lëvizjet e NATO-s për te kufirit me Rusin. Ne nuk jemi duke kuptuar se çka na ndodh rreth për çak nesh, mendojmë se jemi qendra e botës edhe qendra e gjithë zgjidhjeve. Mirë, po duhet jemi më real dhe duhet urgjentisht ta përdorim këtë momentum në atë mënyrë që të marrim sa më tepër jo vetëm pikë politike, por të përfitojmë si komb. Ne me të drejtë votuesit, elektorati u treguan më inteligjent se partitë politike. Tani ata treguan se ne kërkojmë që ju të jeni më inteligjent. E ata e presim nga partitë politike. Të ballafaqohen me situata komplekse, jo të na lënë kështu. Zotëria Zan, a ju habit fakti se po thuaj se 4-5 dit pas publikimit të deklaratës së partive politike shqiptare nuk ka asnjë vlerësim apo komentim në opinion nga ana e lidhjes social-demokrate? Ndoshta kjo është koha e kalkulimeve, matematikave të ndryshme, koha e ndikimeve të ndryshme. Për mua ishte më zhgënjyse ajo që edhe vetë titullin e kishte në konotacion tjetër Fërshkovski të fletë zhgënjyse në atë aspektin e paraqitjes së platformës, ajo që identifikon tash, ajo që thot Alberti, identifikon kretë shqiptarët tash me një platformë të cilën aje e quen si kërsnuse.
Ndërkaq, platforma nuk ka asgjë kërcënuese, bile vërejtjet tona janë shumë më të mëdha se të ti, do më thënë personalisht, unë thash, tash për mos me hinë detaje, e platforme për shpejtuar. Dhe, mirë po në atë aspektin kryesor që përmendet nga Paula Macedoni dhe nga Fërshkovski, se gjuha Shqipe, përdorimi gjuha Shqipe qenë ka kërcënuese, ndërkaq vetë ai është një nga hartuesit kryesor dhe ndikuesit e kësaj kushtetute të tanishme, edhe të marrëveshjes së orit në orë, edhe të degradimit të asaj marrëveshje në orë në kushtetutën që u bë pas 3-4 muajsh në parlament. Të më thonë, a ishtë një nga ato aktorët e kësaj marrëveshje dhe këti përdorimit të gjuhës. Mirë po, pas 15 viteve, vetë e koha, momenti e determinon se përqindja matematikore për shqiptarët si kategori kushtetuese 20% është mjetë keqkuptimi i të çdo partije politike asaj që sundon apo ati që është ndërte. Dhe që do thot, ka këto është realisht duhet të ndryshoj. Mirë po, në vetë platformë nuk thuhet as atë nuk e thot. Që thot në kuadër të marrëveshjesore dhe kushtetutës. Tash, si mund të jetë kjo kërcënuese për vëmëron, për shembull. Kur vetë Gruevski thot që do t'i bëjmë ne për shqiptarët është më rëndësi 150 fabrika se sa dëgjusia. Kur dy ditë për para thot gjuhën Shqipe unë e kom zyrtarizu, e kom zyrtarizu thot universitetin e Tetovës, e kom bërë ketë atë. Si mund t'jene këto kërkesa maksimaliste. Por unë mendoj se egzistojnë, është qarqe, egzistojnë qarqe të ndryshme brenda partive politike të vëmëros dhe kompanisë së tyre që gjithse si tentojnë që të kryon një opinion jo qeveris lësë dhe mësë me 2-3 parti shqiptare. Dhe unë nuk shë asgjë negative nga jo parimi të azami i PDSH-s apo i besës që nuk duham të im në qeveri. Nuk është asgjë për kundrazi, mund të jetë shumë pozitive, si ata të jenë monitorues të atyre partive që do t'i në qeveri. Edhe ajo që thotë Albertë, shumë rëndësi që elektorati tash të gjithve, edhe partive Maqedone, edhe partive Shqiptare, u adha mesajin e vetë. Që thotë, se cilin djetë fitus, se cilin djetë humbës. Që thotë, kjo është dhe më thonë, duhet të vetë disonë, se nuk mundet të jetë politikani, edhe politikan, edhe teolog, edhe biznismen, edhe kulturolog, edhe mangupe dhe gjitha, nuk mund t'i bërë një politikë, dhe më thonë, ajo është, tash figure politikanëve në Maqedoni, është e këtil, që thotë, nuk jena asgjën nga kjo, në dishka prese që në skanë, mirë po asgjën nuk kanë konkrete, dhe kjo është problem, dhe kjo është në dëgjësimi i subjekteve politike, por edhe i tërë ambientit politikë në Maqedoni du të ndryshoj. Ndërkaq, unë jam optimist që realisht po të shikohen problemet edhe ndër etnike, edhe ndër kulturore, edhe ndër fetare, edhe në ekonomi, edhe janë shumë të pakta. Duhet vetë pak vullnet politik nga se cili aktor politik të shtyrë proceset parë. Po, në aspekt të shikohen në aspekt pozitiv. Dhe tash është momenti cili duhet të partitë shqiptare kanë momentin që të bëjnë diçka të mirë për elektoratin të cilin vazhdimisht e marrin. Qire pak njërë, po, edhe se nga vetë fakti që vetë në shkrimi deklaratës ka sjell atë shumë reagime, të regon për peshen e saj, por vetëm se sa do tjetë deri në fund peshe e saj, dhe të mbaren nga qështja e zbatimit praktik. Ta ne shifët që janë partit politik i shumisa shqiptare që në shujtën kemi partit që nuk janë të deklaruara subjekta apo individ që deklarohen kundër saj, por në fakt mendoj që esenca do të qëndronë në zbatimin e saj, dhe unë mendoj që nësa jo do të zbatohet në tërsi në praktik, nuk shoh asgjë të keqe, për shembull nëse do të kemi qasjen e ndryshimeve kushtetuese në Republikën e Maqedonisë, që është një koncept i mundshëm, që shqiptarët në një koncept më të qartë janë shtet formues, ndryshimet në preambulën që të afirmohet parimi i multietnicitetit, më herët potencuam parimi i konsensualitetit, çështja e parimit të sundimit të ligjit që
për kongjitin e zbardhjes gjitha proceseve politike të pa drejta, për shembull që ka ndodhur ndaj komunitetëve në Republikën e Maqedonisë dhe kjo që rezulton me të mirën e gjithë komunitetëve në Maqedoni, unë shoh që për shembull zbatimi, implementimi i kësaj të platforme do të jetë një begati për tërë sistemin juridik të Maqedonisë, ose do ta marrim rastin për shembull ato dispozitat marrëveshësorit që inkorporuan në kushtetut dhe u zbatua, nga ato përfitoi më shumë Maqedonia se tërësi, jo vetëm ne shqiptarët. Andaj mendoj që nuk duhet asnjë komunitet me pa të mendoj me qenë indiferent ndaj kësaj platforme, për arsye se këtë unë shoh si një çështje transparente dhe në të dobishme për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Profesor, po është edhe më se reale se mos them 60-70% të kërkesave nga kjo deklaratë, nga kjo platformë ka të bëjë me ndryshimin e kushtetutës për të realizuar ajo drejt. Kush është ai që premton se do të bën ndryshimin e kushtetutës kur dihet se duan 81 vot për ndryshimin e kushtetutës. Ndërsa në të gjitha kombinatorikat, e cilës do të shoft qeveria e cila do të formohet, nuk arrin dikun maksimumi është 72 apo 73. Po. Me shqiptarët të 29. Kush do të bëjë atë premtim për realizimin e? Është një mision i rrallë. Është si procesi i dimrit. Po jo i pamundshëm. Sa ashtu jo i pamundshëm. Dimri sa vjen acarohet, por ka mekanizma, nëse institucionet funksionojnë, për qytetarët lehtësohet. Por tani unë mendoj që do ta ndërlidhim me një koncept njërit nga kryetarët e të parë të gjykatës supreme është Shëbave, i cili do të konstaton se populli e bëri kushtetutën dhe populli mund ta zhbëjë atë. Ajo është krijesë e vullnetit të tyre dhe jeton vetëm nga vullneti i tyre. Në këtë rast pak do ndalëm të procedura e ndryshimit të kushtetutës për pasë a ka ndonjë shtek. Unë mendoj se ka hapësirë. Në radhë të parë do të ndalëm të iniciativa për ndryshimet kushtetuese. Dihet që iniciativën mund ta paraqet qeveria, presidenti, 30 deputet ose 150.000 votues. Tani, po të marrim presidentin, unë besoj se nuk do ta iniciojë çështjen e ndryshimeve ndoshta të kushtetuese për arsye të kësaj platforme, do të bëjë më shumë me avancimin e pozitës shqiptarëve. Në anën tjetër, në qeveri është e mundur për arsye se do të ketë një partneritet, një koalicion mes shqiptarëve dhe maqedonëve, por edhe nëse kjo nuk realizohet, është çështje 30 deputetëve. Tani përsëri nuk i kemi 30 deputet shqiptarë që të iniciojnë deputet mendoj ndryshimet kushtetuese në Republikën e Maqedonisë, por nëse shtërën gjitha këto mekanizma, 150.000 votues i kemi kur ta duan subjektet politike, mund t'i mbledhin në shkrimë, le t'iniciohen, mendoj ndryshimet kushtetuese, asgjë nuk është e keqe. Iniciimi nuk është problem. Okej, unë mendoj se votimi i iniciimit mund ta iniciojë, por ato të votohen. Pajtohen, mirë, po më herë për shkak se thotë çështje çështje deklaratës. Deklarata në gjyqe. Duket si një thënie, do të në burgë dhe të tjera do të lirohet. Po moroja ka nevojë për të shfiruar. Është çështje deklaratës. Duket si një thënie, por në fakt gjithë ato që studiojnë jetën parlamentare e dinë se kjo deklaratë ka krijuar një mandat të lidhur. Kjo kërkon edhe një mision shtesë, fatos për me trajtu, pse? Po, është një fjalë, një premtim që kërkon me realizuar. Në këtë rast unë mendoj që edhe është e mundur. Pse? Rasti qytetari votuesi do të kërkon ndryshime kushtetuese, edhe gjithë subjektet do të bindin pavarësisht shqiptare, maqedone, se vërtet janë në të mirën e integrimeve të vendit, komuniteti ndërkombëtar. Dhe rëndësishme është që ajo të trajtohet dhe vinë mendoj momenti që mund të realizohet. Unë nuk shoh që asgjë është e pamundur, për arsye se është në harmoni me rendin kushtetues. Partitë politike shqiptare që fituan mandatin në përbërjen e re të parlamentit janë shprehur të gatshme dhe publikisht që do të fillojnë bisedimet me mandatarin e ri për formimin e qeverisë së re. Kështu ka deklaruar BDI, Besa, Alianca për Shqiptarët, kuptohet me kushtet e tyre. Por nga ana tjetër kemi edhe kushtet e VMRO-DPMNE-s, sa i përket mosvazhdimit të mandatit të prokurorisë speciale. Që në fillim, që në start ne kemi kundërshtim diametralisht kërkesat të kundërta. Dhe a mund në këtë kundërshtim të kërkesave ne të presim të jemi aq optimist se qeveria e re do të formohet? Se po binë ndesh kërkesa dhe dëshira... Unë do të thoja fatos, ndoshta gjendemi në një situatë ku subjektet politike kanë ofruar, disa ofrojnë kushte, disa ofrojnë para kushte. Edhe mendoj se ende nuk shifen kushtet reale. Të disa kemi kushte, të disa kemi para kushte. Ndoshta ndonjëherë ofrohen para kushte që me kriju apo me testu një situatë të caktuar, dhe unë mendoj se
përsëri do ndalim të çështja shembull duke pat parasysh para faktit që vërtet nëse do zgjidhet për shembull qeveria rregull parlamentare të ketë një të mendohet mirë, do të krijohet një shumicë stabile parlamentare, të merret parasysh që thamë më herët çështja e Badinterit dhe ajo që është kyçi shembull në procesin e bisedimeve, po marr parasysh se cilët parti politike shqiptare do të kyçi në procesin e bisedimeve, gjithsesi të ruhet çështja e temi tani më platformës, deklaratës, konceptit, por edhe vullnetit të votuesit të shprehur pikërisht në mendoj programet e vetë subjekteve politike gjatë fushatës parazgjedhore për arsye se secili votues, secili nga ne që kemi votuar, subjektet politike kemi votuar në bazë të një mesaje të një programi dhe ne dëshirojmë që ai program të jetë pjesë e programit të arshëm të qeverisë maqedonisë ku edhe ne do të jemi të përfaqësuar. Po, urno. Mendoj që edhe palët maqedonase dhe shqiptarë do të largohen nga të gjitha këta ekstreme, domethënë ti themi, më thojza, sepse nga pikpamja realiste të gjitha palët do të shkojnë në një zgjidhje konkrete, sepse të largohemi nga teoria dhe aspekti filozofik, edhe palët shqiptare, edhe pse si platformë është e cunguar, do të shkojnë në një zgjidhje qetër, më realiste, që është për palët maqedonase, edhe palët maqedonase do të afrohet deri në formimin e një qeverie, qoftë atë që e përmenda qeveri emergjente apo reformatore. Dhe prandaj duhet të presim këtyre ditëve se çfarë në realitet do të ndodhë. Sa janë ngjasat reale nëse nuk arrihet ndonjë marrëveshje, nuk arrihet harmonizimi i qëndrimeve të partive që fituan mandatet në përbërjen e re të parlamentit, që të mos formohet e qeveri dhe ku është shpëtimi? Mund të ndonjë qeveri ekspertësh, ndonjë qeveri teknike, ndonjë qeveri zdisë si ta emërojmë, që ta të kalon këtë situatë dhe ta pregatit vendin për zgjedhjet e reja të parakohshme? Ka Maqedonia këtë komoditet të shkon edhe në një zgjedhje të parakohshme parlamentare? Qëndrimin tim e thash edhe më parë, zgjedhjet e parakohshme i shoh si një rrezik të madh për në sistemin politik, për shtetin në përgjithësi, po posaçërisht i shoh si rrezik për shqiptarët. Zgjedhjet e parakohshme duhet të jenë opsioni i fundit. Nuk thom se nuk mund të ndodhin, ato mund të ndodhin, po çdo lloj mënyre të qeverisjes të shtetit të ardhshëm, besoj se duhet të bazohet në ata parime që u theksuan më parë, të jetë një qeverisje stabile, afatgjate, qëndrueshme etj. Etj. Mirë, po kjo thash kërkon edhe më tepër kreativitet dhe më tepër inteligjencë nga partitë politike. Opsionet janë shumë të hapura, por së pari duhet njërë ta kuptojmë se nëse ne ja japim kësaj radhe mesazhin shtetin në shtet me të drejtë, japim mesazhin se sa herë që nuk do të jemi të kënaqur me zgjedhje, do të kalkulojmë në zgjedhje parakohshme që ato ti rregullojnë rezultatet. Jo vetëm që do tjetë një precedent, po kjo do tjetë një rizik për në të ardhmen. Nuk kemi ne asë forca materiale të investojmë me miliona euro, besë e 7 ose 10 milion euro janë argjur, vetëm për këta zgjedhje parlamentare, po nuk kemi ne asë të pasur që të organizojmë çdo vit zgjedhje parlamentare. Do duhet politikanët të ulen në koltuqet e tyre dhe të mendojnë në mënyrë më kreative, më inovative, të gjejnë zgjidhje për gjithë problematikat me të cilët jemi duke u ballafaqur në momentin. Dhe në qoftë se krijojnë atë precedent tani, duhet ta kenë parasysh se ky do të kthehet si bumerang atyre që sot atë e proklamojnë, se e proklamojnë më tepër partitë politike, të cilët duhen ta fshehin ata, fshehin edhe partitë politike, individet do të kisha thënë, që duhen të fshehin edhe krimet ose oligarkët, të cilët kanë përfitime nga gjërat këtylla. Opsionet janë të mundshme, ekzistojnë qeveri teknike, reformative, ekspertësh, çfarë edhe të jetë, po nuk jam i mendimit se duhet të jetë qeveri e përkohshme dhe qeveri vetëm teknike. Jo, qeveri e cila do të me të gjitha atributet. Me të gjitha atributet dhe pikë së pari do të fokusohet në të drejtat e njeriu, do të fokusohet në lirinë, do të fokusohet në paqen, do të fokusohet posaçërisht në përforcimin e prokurores speciale me të gjithë elementet,
qoftë edhe të menduarit të formimit të jo vetëm gjykatës speciale, por edhe policisë speciale në qoftë se ka nevojë, vetëm e vetëm të na sillin atë që vetë elektorati e kërkoi. Elektorati kërkoi të pastrohet nomenklatura politike, të pastrohet edhe ardhmëria e tyre, duke u krijuar mendime se nesër ata mund të kenë një jetë më të qëndrueshme. Por shkak se koha nuk na premton, vetëm dhe nga tre panelistë të tjerë ta marr mendimin, jeni optimistë në këto afate kohore, do të respektohen, do të arrihet marrëveshje dhe do të kemi qeveri të re? Unë shpresoj se presidenti ashtu siç në mënyrë të jo kushtetuese ja ka dhënë një herë mandatin mandatarit të tashëm Nikola Gruevskit, tash në mënyrë kushtetuese do të rinicoj takime me liderët e partive politike që kanë mandatet në kuvent, që të shoh se kush ka shumicë në parlament. Tash do të shoh faje edhe i këtyre të tjerëve, do të thonë LSDM, BDI dhe të tjerët që nuk kanë proklamuar shumicë të re, nëse ka pas për shembull VMRO dhe BDI shumicë, ata është dashur ta proklamojnë. Dhe unë jam optimist që me gjithatë 750.000 votus janë jo vëmërojist dhe kreu i tashëm i vëmëros realisht e mban peng kretë Macedoni dhe me paracitin e kreu të vëmëros para prokurorisë speciale gjykatave legale të Macedonisë, unë besoj që edhe vëmëroj dhe të reformohet dhe ne do të kemi qeveri stabile në Maqedoni. Çdo qeveri stabile në Maqedoni është duhet të jetë në frymën e atyre elektoratit jo vëmëris që është 750.000, që është kash i 450.000 është 300.000 më tepër. Mendoj që do të jetë në një betejë në vazhdim, pasi që edhe amerikanët dhe Bashkimi Evropian është i lodhur me Maqedoni. Dhe tani këllet me barit konkretisht nga të dija falet, edhe tek vëmëror LSDM dhe tek Parti Shqiptare. Profesor? Mendoj se ky proces të sfazave të ligjeve kushtetutës së Maqedonisë është i mundur, por vetëm në sfaza të një konsenzusi të subjekteve politike që detyrimisht të pajtohen me qëndrimet, pajtimet për një përfaqësim real të drejtë, dhe në këtë mënyrë është e mundur. Në çdo variant tjetër besoj se do jetë shumë e vështirë nëse nuk arrin pajtimet në sfaza të programit. Mësafir të nderuar, ju falemderit që ndatë kohën dhe ishit mësafir në argument. Shkues të nderuar, ne edhe në emisionet në vazhdim do t'i dedikojmë krijimit të formimit të qeverisë së re. Takimin e radhës u alë javën e ardhshme me kolegën Merita Gashi. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.